që një listë të vinë të iqi, të heqi njëri prej tjetrit, mas tjetrit, të gjithë deputet dhe të përfundojmë në një që vjenë si socialist dhe delë si demokristian. Po shlidhje ka me parlamentin e me politiket. Asa jas pararësit e ti, ku ja lexoni ju formulën me këtë tallëni? Apo pse ky vend ka shku në momentin më të zi të qenjes së ti? Apo pse ti nuk ke përfunduar le ende në prokurori për trafikun që bën ministri Brendshëm në emër të kushërive ti për drogë? Unë nuk atroj ma asgjë, mor sotri. Tani jemi në miratimin e proces verbalit. Jemi në miratimin e proces verbalit. Jemi në momentin më të zi tëndën dhe qeverisjes. Dhe kërministri është në Hong Kong përsëri për ekspozit, po me parate ku i shkon? Apo të biznesmenve të cilve pastaj jep me miliona koncesione? Ku jemi në emër? Ku jemi në emër? Jemi në vendin më të varfër, mor. Edhe raporti i fundit ta ka rrugullis Shqiprin me 35 pozicione. Ta ka rrugullis për anti-për korrupsionin ku është zhytur vendit. Ta ka rrugullis për çdo element, apo do të më thotë ministri, sepse ka ndryshuar metodologjia. Atëherë jemi për proces verbalin. Për shme sa duket, s'kishe gjë pa, zoti Balla, për proces verbal. Zoja drejtuese e seancës, besoj se gjithë kolegën ndaj një vlerësim për pjesën e parë, që në ka një njëri fajtor, jo për fonin, po për hajdutrin me fondet e kuvendit Shqipërisë për vite me radhë dhe shajoty. Se do t'i nxjerrim publikut sot, se shtender ka bërë zonja për fonin e kuvendit. Do e nxjerrim tani, se si e kemi paguar teknologjin për teknologji gjermane dhe kemi marrë një teknologji të shkatruar kineze për shkak të asaj aty. I ke bërë ti, zonj, ti që sot bërtet që bën ndershme. Të flasish ti për shpenzime të pa justifikuara 750.000 euro në vit naftë, argjonda ajo aty. 834.000 kilometra rreth botës harxhonda ajo aty. S'ke fajti, mi zonj. Kemi vetëm një fajne, që për hir të bashkëjetesës e mirëkuptimit e dialogut me opozitën, ky kuvend, administrata e këtij kuvendit, ku janë ata që ke lënë ti, nuk kanë bërë ende një auditim të sakt e të çojnë ty në prokurori. S'ke fajti, jo. S'ke fare fajti. Ke shumë drejt, na bësh ti të ndershmen. Ti, keni parë në një vend botës të harxhoi kryetaria kuvendit 750.000 euro vetëm naftë në vit? Ja kjo. Edhe një njeri që paguhej, merte dhe dietën, se gjoja banonte në Shkodër edhe shpinë e kishte në blok. Ka marrë dietën 1.400.000 muj për muj. Ti që bën ndershme këtu, prit, se s'ka mbaruar. Po mirë, këto spitalet, 8 vjet me radhë, si ishin më mirë dhe janë bërë keq sot? Apo sigurisht që ka një përpjekje për dhënë shërbime të reja më të mira dhe në botën kapitaliste ku jetojmë, gjithë kemi rënë dakord që një shërbim e jep më të mirë privati se sa jep shtetërori. Kush flet? Kjo flet, ku shkojmë? Kjo që merë gazetarën telefon dhe i thot hajta zidhin personalisht, kërkoj falja ti gazetarit se të të vijë turp. Si mund i thot një grua, një nën, një djali tri, hajt se ta tregojnë ty personalisht. Ka një rinë këtë salë që e ka fyrë më shumë se kush do tjetër këtë salë është kjo. Ja ka marrë dorën kësaj sale, fillon dhe maron, hedh vetëm plera, por ndëruar kolegë. Bie krejtësisht dakord me shqetësimin që lindi për shkak të fonis. Por një njeri që edhe sot e kësaj dite, tenderi i rekonstruksionit të kësaj sale, nuk dihet si është paguar. Nuk dihet si është paguar. Nuk dihet si është paguar. Po ajo e ka kontraktuar?
Thoje si kontrakton dhe firmat. Hajde këtu, edhe regulloje se regullohemi me legët mrapa ke shpia ke tunqi. Ndërsa, këtë teknologjin që nuk punon, e dit Josefina ku e ka negociuar në cilin hotel, në restorant në Itali. Faleminderit. Ka marrë një vendim. Burrat që janë nën 150 cm të gjatë nuk i kthej përgjigje. Fakti që këtu, për të mbrojt kryeministrin Rama, është vetëm një goj shturur, i cili paguhet për të shpif, për të fy dhe për të sha, mos më bën fare për shtypje. Kjo do të thotë se qeveria e 1 milion shuplakave është në dimrin e vetmisë së madhe, as kërkush nuk ka më, ja si shqetëson të gjithë burrat në 150 centim. Keni një rast qëroni në kam, ngrioni në kam, që t'jo shofi mirë, edhe pastaj fliste. Unë, me gjithate, do jo kërkoj një ndjesë. Për para pak vitesh, kur kam kenë në karrigën e zonjës, njërit i kam thanë, jo direkt, po i kam kërku rojeve, që ta kapshin për zhelesh e ta dzirshin jashtë. Ju kërkoj ndjes, e kam thanë shumë para kohet. Sot është koha që shqiptarët kanë për t'ju kapë të gjithë përzhelesh e kanë për t'ju zjarë jashtë. Ka çka? Kjo zonja që sa po foli, ka histori trishtushme njëtë me vëtë dhe unë e mirë kuptoj gjithmonë sa herë që fletë se gjithë shqiptarët i din ato historit e institutit Mistrit edhe pretendimin për t'u bërë e persekutuar. Ti zonjë ke i problem të madh sot që flasim se edhe në partinë tënde nuk të duan më. Ne jo se s'kemi dashur ndonjëherë. Por frustrimet e tua për shkak të vuajtjeve personale mbaj për vete zonjë, ndërkohë që mbaj Saliun se Lulis të do. Faleminderit.